Mühe, dass er die Tastatur schreibt. Shumë vendet bukra ku më thumë se 600 km vetëm ditën e sotme, kështu që tani jam qytetin e fundit Lissingen, edhe pas një orë gjysë do të them për Eindhoven, që më tutje është Belgjika, do më thonë atje ku përshit është Belgjika. Unë jam fund Hollandës.